nderuar teleshikues, sikur se ju thash edhe pak më parë, do të kemi tani në studio Miron Çakon, që është përgjegjës i zyrës Katekizmit pranë kryepiskopatës ortodokse. Zoti Cako, përshëndetje, mirë se erdhët. Kënaqësi, mirë se u gjetëm. Gëzuar Krishtlindjet. Faleminderit. Është një kënaqësi për mua të kem një njerëz të besimit ortodoks. Në të kaluarën kam pasur mundësi, dhe këtë e them për teleshikuesit që na ndjekin, të intervistoj figura të kishës katolike, Dom Gjergjmetën apo George Frendon, kështu që për të ndruar pak këtë vit dhe për të respektuar edhe besimtarët ortodoks, kërkova pranë kishës tuaj që të kisha dikë, kështu që është kënaqësi që ju kam ju. Edhe ne pranoj me shumë kënaqësi dhe jemi shumë të hapur të bisedojmë për këtë çështje. Katekizëm do thotë mësues apo jo? Domethënë jeni personi që e mësoni doktrinën. Po, unë jam përgjegjës i zyrës Katekizmit në Kishën Ortodokse ato që falet Shqipërisë, dhe katekist do thotë mësues, dhe ne kemi detyrë të mësojmë të gjithë grup moshat. Kjo është detyra jonë. Pastaj kemi edhe teolog, kemi pastaj edhe janë ato gradet klerikale. Ka shkuar mirë, sepse njoh disa persona, domethënë në pranë kishës tuaj, të cilët janë shqiptar, kanë ecur mirë dhe domethënë kuadri, le të themi, fetar, i cili në fillim i mungonte të gjitha feve në Shqipëri, jo vetëm besimit ortodoks, po plotësohet dhe është plotësuar apo jo? Kjo ka një nga detyrat e para të kryepiskopit Anastas, i cili kur erdhi këtu në Shqipëri nuk deshte të kishte një kishte importuar. Pavarësisht origjinës së tij, pa ai është kryepiskop kanonik i kishës ortodokse ato që falet Shqipërisë, dhe ai erdhi këtu për ndërtuar një kishë me shqiptarët, domethënë kishë të Krishtit me shqiptarët. Po jo thjesht kishë shqiptare, se nuk ka kishë shqiptare ose kishë greke ose kishë amerikane, kisha është një kishë, e cila është ndarë në gjithë botën, është një kishë katolike, fjala katolike të thotë universale, për hapur në gjithë botën, por ai dëshiron të ndërtojë një kishë me njerëz që banojnë dhe jetojnë këtu, dhe ja ka arritur qëllimin. Sot kemi peshkop, mitropolit, domethënë, që kanë detyra të posaçme, e peshkop, kemi prifterin, kemi diakon, kemi teolog, katekist, dhe gjithë gradat që, si them, organizojnë një kishë, i kemi me origjinë në shtetësi shqiptare të shkolluar dhe këtu në Shqipëri. Madje kemi një fakultet teologjik në Shqipëri, përveç akademisë teologjike. Pra, infrastruktura është ngritur që këtu pra të dalin kuadro që i shërbejnë kishës të Krishtit në Shqipëri. Ju bëra një pyetje, në them të drejtën, pa të keq, duke marrë parasysh profesionin tuaj, gjeta momentin që do të shpreh profesion, por nuk është se, domethënë, nëse është një mundësi për të shprehur vlerësimin tim për kryepeshkopin, po e shpreh, ai është një njerëz mjaft i vlerësuar, pavarësisht se në Shqipëri ardhja e tij në vitin 92 ka pasur kontestime, edhe prezenca e tij, edhe gjatë viteve ka pasur kontestime për nënshtetësinë e tij, e cila më në fund është akorduar, pra ishte dhe shtetas shqiptar njëkohësisht, po është një figurë mjaft e vlerësuar në Greqi, po ashtu dhe kretë në botën e njerëzve të besimit, apo që kanë pasur mundësi të qasen kryepeshkopit, kështu që nuk është fjala fare për të folur për kreun e kishës tuaj. Flasim për kreun sepse kisha drejtohet, është kryo senodi dhe ka një hierarki. Sigurisht, po domethënë, duke qenë edhe duke folur pak, se kisha ortodokse ka një specifitet që është, le të themi, autoqefalia e saj, e shpallur nga fanoli, dhe ndoshta për këtë arsye ka pak ndjeshmëri mes shqiptarëve, ose ka pasur. Kurse në kleri katolik ne gjithmonë kemi pasur figurat të huaja, të respektuar, Masafra, Frendo, e të tjerë, po e lëm këtë sepse nuk duhet të futemi në sensibilitete. Më vjen mirë që ka ujrat janë qetësuar. Më vjen mirë që ka shqiptar, domethënë që po mësojnë dhe që ta sjellin fjalën e Zotit. T'ju bëj një pyetje, kjo pyetje është ndoshta pak jo ortodokse në formën e saj, po Jezu Krishti nuk ka lindur 25 dhjetor. Po. Është një fakt historik që ne e dim. Që e dim. Atëherë, mund të na shpjegoni pak përse festohet lindja e Krishtit më 25 dhjetor? 25 dhjetori ka qenë është dita e solsticit për të dimrit, pra merr fillon dita merr nga nata, dhe paganët, para Krishtit flasim, por dhe kur krishterimi filloi në shekullin e parë, festonin ditën e diellit të pamposhtur. Pra mblidheshin në Romë, kudo, edhe festonin këtë ditë, që ishte një ditë që zgjaste një javë dhe kulmonte në 25 dhjetor. Por kisha në urtësinë e saj, duke marrë shkak dhe nga Konstantini i Madh, i cili kishte një gen i lirë, domethënë, dhe kjo është një meritë e tij, e cili ai pra vendosi si autoritet, vendosi 25 dhjetorin si dita e lindjes së Krishtit. Pse? Për t'i dhënë njerëzve kuptimin se ne nuk do i falemi më diellit, pra dielli është thjesht një trup qiellor,
Sot ne kuptojmë shumë mirë, më mirë se që kuptonin ata atëherë, ne do t'i falemi atij që krijoi diellin. Dhe Krishti quhet drita e botës ose drita mendore, i cili vjen në botë për ndriçuar çdo njeri. Pra kisha në ursinë e saj vuri në 25 dhjetor në ditën e diellit pamposhtur, ditën e lindjes së Krishtit. Pra për ta orientuar, flasim ata që ishin në Perandorinë Romake dhe pastaj më vonë globale u bë kjo, për të orientuar njerëzimin drejt krijuesit dhe për ta hequr vëmendjen nga krijesa. Kur ka lindur Jezu Krishti? Nuk është se ka një fakt historik që dhe kisha nuk është interesuar thjesht për ditën e lindjes. Ka mendime të ndryshme, por duket gjatë shekujve kjo nuk është më në interes. Në interes nuk është thjesht ditë lindja e tij si ditë lindje, është ngjarja. Dhe po t'i shikojmë në kishë, për shembull, në shërbesa kishtare, ne asnjëherë nuk themi për shembull që u lind Krishti. Sot lindet Krishti. Pra, kur hymë në liturgjikën kishtare, gjithmonë hymë në atë gjendjen pa kohë të Zotit. Pra, Zoti është përtej kohës dhe hapësirës. Dhe në këtë gjendje pa kohë të Zotit hymë dhe ne nuk jemi thjesht disa vizitorë që shikojmë të kaluarën, po ne jemi aktorë të së tashmes. Pra marrim pjesë pra tani në lindjen e Krishtit, i cili përjetohet në mënyrë mistike të çdo besimtar nëpërmjet mistereve dhe shërbesave kishtare. T'ju bëj një pyetje. Po. Duhet më kuptoni, unë e vë veten në lëkurën e njeriu që nuk i përket detyrimisht besimit krishterë dhe jo detyrimisht ka njohuri të zgjeruara mbi fen. Ku dalloni ju ortodoksët nga katolikët? Ka shumë dallime për të vërtetës. Dhe në cilën pjesë të historisë u ndat? Deri në vitin 1053 të dy kishtat kanë qenë bashkë, por pati një aksident, mund ta shprehim. Koncilin Nikeas? Jo, ato ishin sinode që ishin bërë shumë përpara, kisha është themelosur në 7 sinode. Por në vitin 1053 pati pasaj një mendim brenda kishës katolike që Papa mos ishte i pari midis të barebartëve, por i pari absolut. Kjo krijoi pasaj një ndarje nga peshkopët e lindjes që thamë neve pranojmë primatësinë tënde, pra se ai ishte peshkopi i Romës, po pastaj vinte peshkopi i Romës së Re, që ishte Konstantinopoli, dhe vinte Aleksandris, Jeruzalemit gjitha, siç pentarkia quhej, do me thëmë 5 patriarkanat e mëdhaj, dhe pastaj ishin dhe kishat autokefale, por pati një mendim, iniciativë nga kisha romano-katolike dhe sot e kësaj dite që Papa thotë që unë jam i pari absolut dhe jam zëvendës i Krishtit. Ne nuk e pranojmë këtë koncept. Krishti nuk ka zëvendës, Krishti nuk i tha as apostol Petros, as apostol Pavlit që ti do më zëvendësosh, madje i tha te apostol, unë do jem me ju deri në fund të botës. Pra, apostolët e mbaruan misionin e tyre apostolik, por ikën nga kjo botë. Atëherë çfarë? Krishti iku bashkë me apostol? Jo, vazhdon të jetë me kishën apostolike. Çdo peshkop është një apostoll. Dhe Krishti punon me çdo peshkop, i cili ka atë, si themi ne, enorinë e vet ose grigjen e vet. Kjo pra është një ndër ato. Ndeshja politike që është bërë festë nga ky moment e mbrapa, se duhet kujtojmë për teleshikuesit që shteti, se shtet është i Papës, që e sheh veten si mëkëmbës i Jezu Krishtit, Selia e Shenjtë është subjekti së drejtës ndërkombëtare. Megjithatë, kjo ndeshje politike që është bërë festë duket sikur është qetësuar vitet e fundit nga gjestet që dinjitarët lartë ortodoks dhe Papa vet i Vatikanit kanë bërë për, le të themi, një paqëtim shpirtëror dhe jo më një ndasi kaq të prerë. E drejtë, është për të përshëndetur të gjitha iniciativet që janë marrë si nga kisha ortodokse, nga kisha romano-katolike, që primatët që të ulen të diskutojnë. Sot bota ka ndryshuar konvencionin e saj. Bota sot është një lagje, nuk jemi më si qishim, domethënë, të izoluar. Pra distancat janë afruara shumë. Ne marrim vesh çfarë ndodh në botë tani, të gjithë. Pra bëjmë pjesëtar të gjithë ngjarjeve. Kështu që edhe komunikimi tani është më i mundshëm dhe më i afërt dhe ka iniciativa për bashkimin e dy kishave, por ky bashkim do bëhet në dashuri dhe në të vërtetë. Mund të ndodhë? Por ne lutemi për këtë. Ju luteni. Flasim pak për Jezu Krishtin. Ju thatë në pakoshmërinë e tij, pra të Zotit, nuk flitet më Krishti ka lindur pra në formën e shkuar, por sot. Atëherë, shohim pak simbolikën. Jezu Krishti, edhe ata që nuk janë detyrimisht të krishterë, kanë parë mjaft riprodhime artistike
qoftë Gjezu di Nazaret të Franco Zeffirellit, që është një nga filmat më të mirë i pranuar, artistik, qoftë edhe filma më të kontestuar, si kush është vepra e Mel Gibsonit e tjerë, po të paktën historinë e dinë që Jezu Krishti ishte dikush i cili ndihmoi të varfrit, fali mëkatarët, ju drejtua njerëzve, kur ishte puna për Maria Magdalenën, i tha kush ka mëkat, kush nuk ka mëkat, le të gjuaj gurin i pari, e të tjera të tjera. Pra ishte dikush i cili... Të sqaroj pak për kuriozitet, nuk ishte Maria Magdalena. Është një keq kuptim që i bëhet personit të Maria Magdalena. Maria Magdalena nuk ishte prostitut. Maria Magdalena, thot në Ungjil, kishte 7 demon, po jo prostitut. Janë 3 gra që vente këmbët e Jezusit. Por është keq kuptuar personi Maria Magdalena. Thjesht për kuriozitet. Jo, dakord, shumë mirë, absolutisht jo. Sepse për ndryshe ata që ju njohin do të thonë përse nuk e korrigjuat, kështu që patjetër. Nuk është kështu. Neve nuk e besojmë atë, Maria Magdalena ishte tjetër personazh, por që fali prostituta po. Dakor, dhe ju tha njerëzve që pranojnë të huajt si të afërm, pra do me thënë të gjitha gjëra të cilat ne pak i gjejmë sot në shoqëri. Do me thënë të mendosh se unë mendoj pak dhe si gazetar në hipokrizin që vjen nga urimet, po këtu nuk duhet ju fusë, ndoshta ju vë pak në siklet, se ju njëri i fesë, do me thënë dhe i kishës, po, kur unë shoh politikanët që bëjnë urimet, unë sigurisht nuk mundet mos mendoj për një lloj hipokrizie që kanë urimet e tyre, por jo vetëm politikanët, por dhe qytetarët, të cilët në përditshmërinë e tyre nuk është se i kanë shumë parasysh këto vlera të krishtërimit. Ndryshimi që ka Jezu Krishti nga ne është se ai nuk është thjesht njeri, ne besojmë se ai është biri i Perëndis, i bërë birë njeriu përveç mëkatit. Pra, ne lindim me mëkat. Jemi mbrojtur me mëkat, rritem me mëkat dhe brenda atij mëkatësisë sonë është dhe hipokrizia jonë. Kurse Krishti ishte i vërtet, ai thoshte të vërtetën. Unë jam rruga, e vërteta dhe jeta. Dhe Krishti është një person historik, njihet, sepse njihen dhe personazhe tjerë që kishin të bënin me Krishtin, siç është dhe Pilati, guvernatori i Romës, siç ishte Herodi, mbreti i Judes, e të tjerë sot kanë gërmime arkeologjike, ka fakte historike që Krishti ishte një person real historik. I pranuar dhe nga myslimanët, por jo si një ideal i Zotit, po do me thënë ekzistenca e tij pranohet. Po, e pranojnë si një profet. Ky është një ndryshim që kemi ne me fenë myslimane. Pra, Krishti ishte një person historik. Por për ne, përveç se ishte një person historik, ai ishte Zoti i bërë njeri. Dhe ai erdhi që në formë njerëzore, na flasin njerëzisht neve, për të mësuar virtutet më të larta. Dhe të jesh i krishterë nuk është e lehtë, sepse ti duhet të transformohesh. Ky është një transformim që nuk ndodh me një ditë, është një proces. Edhe shoqëria njerëzore nuk transformohet me një herë. Krishtërimi deshte 3 shekuj që hyri në Perandorinë Romake, kishte 11 milion martirë që kontestuan, u martirizuan nga romakët, sepse ata kishin një tjetër jetë që, si them, i stigmatizonte romakët, sepse krishterët ruanin virgjërinë, ruanin martesën e pastër, ishin të ndershëm, ishin të drejtë. Kjo binte ndesh me jetën e romakëve. Atëherë ata ose do të ktheheshin krishterë, ose do të nxjerrnin nga skenat krishterët. Atëherë çfarë bën? Të nxjerrim nga skenat krishterët, por nuk fituan romakët. Pavarësisht se një perandori me shumë perandor, një ndërta ishte Diokleciani, shumë edhe ai me prejardhje ilire, por erdhi Konstantini i Madh dhe korrigjoi. Konstantini i Madh dhe korrigjoi. Dhe janë bërë krime të mëdha, por krishterimi fitoi dhe u ndërtua një qytetërim evropian, siç e shohim, që vazhdon dhe sot e kësaj dite. Por fatkeqësia është se ky qytetërim sot po i haron vlerat e krishterëve ose të krishterëve. Dhe sot po bën një shoqëri konfuze, kontradiktore, jo vetëm te ne, ku do shikojmë këtë, dhe po mbasin vlerat. Është diçka që është thënë në Ungjil, Zoti ka thënë që do vijë një kohë që yndyra do hyjnë në vend të shenjtë. Njerëzimi fatkeqësisht nuk do bëhet më i mirë. Do bëhet gjithnjë më i keq. Por shpresa jonë është se ne presim ardhjen e dytë të Krishtit. Krishti erdhi në herën e parë, erdhi si një foshnjë, pra nuk erdhi për na gjykuar, erdhi për të na bashkuar me veten. Pra, t'i afrohemi atij, se kush nuk i afrohet një foshnjë. Dhe erdhi për të na shpëtuar. Njerëzimi i Krishtit nuk ishte thjesht për të bërë një guid turistike në tokë, ishte të bëhet njeri që në natyrën e tij njerëzore të merrte mëkatet tona, gjithë ato veset siç është dhe hipokrizia, dhe ti shfuqizonte në kryq. Kjo ishte. Dhe ai erdhi për të na shpëtuar. Herën e dytë do vi për të na gjykuar, për të krijuar rendin e ri dhe të përjetshëm, ku Zoti do të jetë si në qiell dhe në tokë. Pra, kisha shikon në mënyrë eskatologjike botën. Pra, kjo botë fatkeqësisht do të prishet. Dhe ky njerëzim i cili kërkon të ndërtoj antivlera, nuk do të shkojë gjatë dhe fatkeqësisht do
shikojmë edhe disa gjëra tjera. Natyra, më falni që hap bisedën kështu, natyra është një libër i hapur kur ne shikojmë Zotin. Kur ne ecim në rrugën e Perëndisë, natyra na bekon. Kur ne devijojmë, natyra na ndëshkon. Pra asnjë fenomen natyror nuk është thjesht fenomen natyror, por ne e shikojmë si një i menaxhuar nga providenca hyjnore që të na qortojë, na korrigjojë, na poruli, siç fatkeqësi ndodhi dhe ky tërmet që shumica e njerëzve kanë filluar të mendojnë. Kanë filluar e para njerëz të gjithë thanë Zot në gjithë ato shumica, po besoj se të gjithë me çfarë bisedoj dhe kanë filluar të mendojnë. Mendojnë prisë se nuk jemi perëndi, jemi njerëz. Dhe duhet mendojmë si njerëz. Dhe nuk mund ndërtojmë një shoqëri që t'ja hedhim njëri tjetrit, sepse ne bijem të gjithë brenda pastaj. Këto janë vlera që ka thënë krishterimi me shekuj. Dhe ne duhet t'i ruajmë. Unë duhet t'ju pyesja për rolin e fesë në shoqëri, jo rolin e kishës, sepse në shtetet modern kisha është e ndarë modern dhe le të themi që kanë zgjedhur një rrugë të zhvillimit të tyre të ndryshme, sikurse janë shtetet perëndimore, kemi një ndarje të kishës nga shteti pavarësisht influencave që i ndjejmë ku më shumë, ku më pak, as pak në Francë, më shumë në Itali, në Spanjë, në Poloni, në Irlandë, për shembull, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por sigurisht nga pikpamja ligjore është e ndarë. Unë doja të pyesja për rolin e fesë në shoqëri, pra feja, besimi, nga cili do burim ju e thatë e reduktuat shumë bukur, domethënë që duhet një minimum morali në veprimet që bëjmë. Mos ja hedhim tjetrit. Për shembull, ju morët shembullin e tërmetit, e lidhet shumë bukur me aktualitetin, se ju erdhët nga Durrësi sot për të qenë në studio. Kam qenë shumë kohë në Durrës. Kështu që, dhe sikur të kishim ndërtuar pa hile, të mos kishim prishur, ku di unë, se çfarë traret e pallatit për të bërë një biznes privat, për shembull, shumë gjëra do të kishin qenë ndryshe nga çfarë. Unë ju them njerëzve nuk na vrau tërmet, na vrau ndërtesat. Domethënë, dhe ndërtesat i bëm ne. Dhe hileja. Hileja, po këtu kuptohet, ai që ka mend kupton. Domethënë, këto ndërtesa që i ndërtuam duke ja hedhur njëri tjetrit, me hipokrizi, me mashtrim, me vjedhje, me gjitha. Këto na krijuan këtë impakt fatkeq me njerëz, me materiale të gjitha. Pra, nëse do ishim më të ndershëm me njëri, do kursenim jetën dhe pasurinë e njëri tjetrit. Po këtu jemi të gjithë humbur, nga i pari te i fundit. Më kupton? Shoqëria duhet të kuptojë se duhet ndërtojmë në mënyrë tjetër. Dhe t'ja pak një koncept shumë të thjeshtë për kishën edhe për fenë. Ky ujë që është këtu brenda mbahet brenda kësaj gote. Nëse nuk do kishim këtë gotën, ky ujë do shpërndahej. Kështu është institucioni. Institucioni mban energjinë e hirit perëndis të vërtetën. Duhet ta mbaj një enë, duhet ta mbaj një institucion që ta përçoj. Ndryshe pastaj është kështu në eter. Bëhet si edukata morale dhe gjithë pastaj mund ta asojnë si duan. E qartë, e kuptoj këtë. Domethënë pavarësisht megjithatë unë pavarësisht nëse njeriu është apo jo besimtar, nuk mundet të mos vlerësoj spiritualizmi që del nga secila prej feve. Çdo fe ka gjurmët e logosit, i themi ne. Por ama logos e fjala, në fillim ishte fjala dhe Krishti quhet fjala. Dhe edhe ato fe që janë antikrishte, prap kanë gjurmët e logosit, sepse ai është i kudo ndodhur, ai frymëzon të gjithë. Por çështja është që Zoti është një dhe kisha është një. Është trupi i Krishtit kisha. Domethënë si shpirti jon banon në një trup, kështu dhe Krishti banon në kishë. Të bëj një pyetje, nisur më falni që ndërpres, nisur nga kjo që po thoni. Pra duhet gota për të mbajtur ujin, duhet institucioni për të mbajtur dhe shpërhapur pastaj fjalën. Ka mund përshtypjen personale apo Kisha Ortodokse autoqefale në zhvillimet e fundit në Shqipëri është pak më rezervuar, duhet ta bëj krahasimin se sa Kisha Katolike. Kam parasysh këtu thirrje të herpasershme të dinjitarëve katolik, kundër vjedhjes, raste të tjera sot im zot George Frendo përsëri kishte folur të tjera. Nuk dua t'ju vë në kompeticion. Më korrigjoni nëse është përshtypja ime e gabuar personale. Dhe nëse është sistemon, pse është sistemon pastaj? Problemi është se ne si kishë ortodokse kemi një tjetër koncept, prandaj jemi dy kisha, nuk do të ishim një. Po jemi dy, sepse konceptojmë ndryshe. Kisha nuk përzihet në problemin e çështjeve politike që i ka dikush tjetër. Por kisha lutet, jep bazën morale të një shoqërie, ku këtu hyn pushtetarët dhe njerëzit e thjeshtë, dhe të gjithë i frymëzohen pra nga kjo bazë morale që vjen prej ungjillit, për fjalës së Krishtit, që të ngrihet një shoqëri. Dhe nuk i takon kishës të bëjë rolin e disa organizmave të tjera për të stigmatizuar X problem ose X problem. Nuk na takon neve. Por kisha madje i bindet pushtetit, sepse Apostulli Pavli thotë çdo pushtet ka ardhur nga Zoti dhe ne i bindemi pushtetit, por lutemi që ky pushtet të jetë sa më në shërbim të
vullnetit hyjnor dhe të njerëzimit. Dhe ja lëm Perëndis ato gjëra që i bën Perëndia. Kurse ne... Ky është qëndrimi juaj, mirë. Jo, sepse tek preardhja hyjnore e monarkëve në mesjet apo në mesjetën e vonshme është prandaj burimi në Kishën Ortodokse asnjë kryepeshkop primat nuk quhet mbret. Dakor, mirë. Unë ju falenderoj shumë, do kisha sinqerisht dëshirë ta vazhdoni këtë bisedë, por edhe koha kemi të kufizuar, e vlerësoj jashtëzakonisht shumë që Kisha Ortodokse autoqefale Shqipërisë pranoi që ju të ishit këtu në studio për të ndarë sadopak nga fjala që Kisha mban brenda saj dhe përpiqet ta shpërhap, që është fjala e Zotit në këtë ditë të veçantë dhe të bekuar për ju besimtarët e krishterë, simbolikën e lindjes së Krishtit. Shumë faleminderit. Ne ju falenderojmë juve për ftesën. Të nderuar teleshikues, ishte Miron Çako, i cili është përgjegjës së zyrës së Katekizmit pranë kryepiskopatës.